Aksi nacional Burrel Skuraj është ndër më problematikët në qarkun Dibër. Ky aks rrugor jo vetëm që nuk ofron siguri për përdoruesit të rrugës, por është një gangren edhe për mjetet. Hapja e gropave, çedimet e karrexhatës, mungesa e sinjalistikës horizontale e vertikale, si dhe mungesa e barrierave mbrojtëse anësore e bëjnë këtë rrugë shumë të rrezikshme. Megjithse për këtë aks janë dhënë miliona euro për mirëmbajtje, deri tani vetëm kanalet kulluese anësore pastroheshin. Por ditët e fundit është vënë re që edhe ato të mos pastrohen, duke lënë që dhe rritën në to barishtet apo ferrat. Por një tjetër problematikë është edhe mungesa e fushpamjes në disa kthesa, duke qenë se bimësia anash të rrugës është rritur, fushpamja është zvogëluar, ku në mungesë edhe të sinjalistikës rrit rrezikun për aksidente. Një tjetër fenomen problematik në këtë aks rrugor është edhe ndotja. Drejtuesit e mjeteve dhe udhëtarët vijojnë të hedhin në rrugë apo anash saj mbeturina të produkteve që konsumojnë gjatë udhëtimit. Megjithëse ato janë pastruar disa herë me aksione, mbeturinat në këtë aks rrugor jo vetëm janë imazh negativ për turistët, por edhe një shkaktar i madh ndotjeje.